e kena këto shumë shtiti e rejtë, këtë njëna lidhë me telefon, e kena WhatsApp, këto është aplikacioni ma i përdorëm, e kena grupa për shumë me shqiptarë, si me njashë e njumi, e na vetëm marëm kontakte për këtuit. WhatsApp është në komunikacioni ma e parë që kena në Dubai. Autoritetet shqiptare, do më thënë konsulatat apo ambasadat, a janë gjindur pranë jush në këto momente? Jo, as një mesazh. Në lajm për shembull në për mediat e tyre sociale, në numër telefoni për as urgjence? Në vetëm juve ose familja, ma për momente s'm ka shkut asë dikan për ose ambasadë. Po ndonjë thirrje për juve që në rast nevoje nga dishmërie, gjë që do duhet ta bëni në fakt. A janë anullu eventet edhe aktivitetet publike, Elson, për momentin në Dubai? Për momenti po, janë këtë blokume për momenti, edhe për shembull aeroporti është në ma e rëndësishme këto, është e blokume, e po ndoket se edhe mas 24 orë këtë bëhet gjitha normal. Super, Elson, e ka gjeki një pyetje për ty? Po, Elson, folëm shumë për Dubai. Ti një djalë 32 vjeçar biznesmen i Zotit, qa bënë në Dubai, tregana? I ka 23. Relaksona pak që t'na pi luftës. Që 10 vjetë ma i ri. Të njimi proud ma tepër si shqiptarë që kena shumë të sukses shumë edhe në vendet të ndryshme botërore, sidomos në një qendër kaq të madhe si është Dubai. Kështu që krenar me ty, Elson. Se di që e i sukses shumë. Qatë informate kemi? Faleminderit. Çka bën Elson pra konkretisht? Unë e tregoj njerëzve që me bë online businesses për me arrit sa më shpejt. Se ne kam 23 vetë ku mund me arrit me biznese online, e tregoj kam studenta që me bë pare online. Unë për shembull kam marketing, kam forex, mobilje, e këtë që tregoj njerëzve që me mund të arrit sa më shpejt. E për njerëz vinë për shembull është një link te jam te profile jam, vinë mbrana njerëz e më lypin për ndihmë, e ndihmoj njerëzve për me arritur çfarë është. Okej, dhe na kena nevoj qasë ndime. Po, të lutëm investor dhe pak ka Kosova. Elson, apo na tregon qësh është lifestyle atje? A na do detaje pak ma interesante? Zotit, e kam mundësia mu kënos të sa kam qef, e kam posibilitet me punu vetëm me telefon, për shumë me pi një kafe ose një sak, me ba pare online, me më shetit, me shpuna për jet ski, me marë kjera, shpia. Unë e kumë ba një video në YouTube, ku e kumë provë pret këto në Dubai, jam i pare për shqiptarve që e pret këto në Dubai. Jam shumë i lumëtër për më kanë të kaqiri, me mujtë me ba është dësene, që zotit. Ama është lifestyle shumë interesant. Unë e të ashtë kumë linë në Zvicër, ama jetoj të ashtë në Kosovë edhe në Dubai, 6 muaj në Dubai, 6 muaj në Kosovë, se për mu Kosova është shteti që ka me përvalu sa ma shumë, e jam shumë i lumëtër më kanë shqiptarë për më arrit sa ma shumë, e do me një mu poplën temë. Elson, edhe bravo të lumt, edhe na jena shumë të lumtur që për sukseset e tua dhe shumë krenar me ty. Atëre, Elson, pa të marrë kohë më shumë, të falenderoj nga zemra që ishe pjesë e shoqeve dhe që na dhe informata drejt për drejt nga vendi i Gjarës në Dubai. Faleminderit edhe njerë që ishe me neve, shpresoj që kur je në Kosovë veçen live në studia dhe me fol pak për biznesin cilin ti e bën, punën. Faleminderit shumë, miru pafshim, suksesa. Stay safe. Ky nuk është vetëm konflikt ushtarak, kjo është përplasje për pushtet, për ndikim dhe për të ardhmen e regjimit iranian. Po, pi Dubajt, pi Saharës edhe deveve gjitskijave, por i kthehemi edhe pak të kjo pjesa ku po na shqetëson jo veç neve, po gjithë botën. Nëse muj, arsyeja pse Irani e ka sulmu, do më thënë Abu Dhabin, Dubajin, Katarin edhe vendet e tjera, është pikërisht sepse i ka sulmu pojenta nga që aty janë bazat ushtarake amerikane. Jo që ka në isan direkt me to. Nuk ka diçka me popullin arab në ato shtete, por pikërisht për suportin që ata vazhdimisht ja kanë dhënë Amerikës, duke ndërtu të bazat atje, dhe ato në të vërtet kanë qenë edhe caku i këtyre sulmeve. Pavarësisht pastaj pjesës në popullet gjitha me radhë. Kone kanë rokë, kanë rokë. Mos harrojmë edhe diçka që ka qenë edhe diktatura prej diktatorit, që aty edhe do është ta me lidhë pikërisht e femna aty. Do lidhem edhe aty, po do nisemi eksakt të besha desha medal të protesta, duke qenë që ka qenë protesta masive dhe regjimi diktatorial i Iranit i ka shtypur me gjak këto protesta dhe pjesa më e madhe e protestave kanë qenë pikërisht për lirinë e drejtat e njerëzit, për të drejtën për të mos mbajtur Shami nëse ti nuk do të mbash Shami,
dhe të dalësh në rrugë e pashoqëruar me meshkuj e tjera, do më thënë shumë arsye pse është bërë atje. Ky sulm i Izraelit edhe i Amerikës është parë nga një pjesë e popullit edhe si çlirim. Edhe pse... Gjysa festojnë, gjysa po kojnë. Atë desha me dalë edhe pse kanë dalë spikerët e lajmeve duke qarë kur e kanë dhënë lajmin e vdekjes Khamenei, që është lideri shpirtëror i Iranit. Në doja flutura me shtu vishë më falë gjeki. Zakonisht, to sulme që ndodhen në lindjen e mesme, vinë kur akumulohen problemet shumë të mëdha të brenda shtetërore, në kuptimin që populli revoltohet dhe nuk e ka në kontroll një autokrat, siç ka ndodhur dhe në Iran, që udhëheq për më shumë se 4 dekada. Viteve të fundit, sidomos në fundin e 2025, ato ka pasur mjaft protesta, kanë përfunduar mira të vdekur dhe thuhet që sipas organizatave që mbikëqyrojnë drejtat e njerëzit, që ato dhona janë shef dhe i kanë zvoglu vetë shteti, jo vetëm partitë opozitare, por edhe gratë, duke nisur në mënyra se si ato jetojnë, pranojnë me jetu. Pra, ai ka diktu gjithçka për grave, dhe nëse do të më dalë me vozit bicikletë në hapësirë publike dhe shumë mbajt shamin, e drejtë politikat e drejtë Amerika që nuk ka pas kompromis. Nuk dhja ndodhë rastësi, apo si ndodhë me plan, po Amerika zakonisht bën sulme ku një farfur me merë flakën vetë populli dhe nuk e ka shumë të rëndësishme çfarë po ndodhë me liderin suprem, sikur se ka që nga ta që quajnë si ndodhë me një moderator, sepse ai ka pas gjithë aparatin shtetëror dhe televizionin publik dhe çdo sistem ka pasur të udhëheq shtetin. Para mendo tash. Një situatë të këtij, po njëjtë ka ndodhur në Bajmend dhe në Irak kur populli fistonte për Osman Bin Ladenin për vrasjen e tij. Njëjtë ndodhi në Venezuela më larg se për por ke vjen që dhe Irani mos rreshtohet. Diskutum. Edhe Irani mos rreshtohet me Kinën dhe Rusinë, edhe një tjetër shkoputje që t'ja minimizoj fuqizimin në asaj linje. Që më dha shlagvortin. Kur në gjeki, pikpamin tjetër. Një mallkim kinez thot jetofshin kohën interesante. është edhe urim, vallaj. Është shumë interesante. Dhe Amerika me Iranin prej viteve të 70 ka pas ngrema s'kput, po baba Trump më shën sa kicë dhe krim. Me gjithë se mendoj që po është kundër kjo sulm kundër diktatorit e pallavra tjera, me gjithat mendoj që interesi i mëram i Amerikës është që përmes tyne sulme me damtu Kinën, se në ditë sotit, unë nuk mendoj që Amerika ka ndonjë armik tjetër pas Kinës. Amerika është për momentin me udhëheqjen pej Trumpit e interesuar vetëm biznes. Bizneset ja dëmton më shumë. A rrezikon se diskutuam edhe paraprakisht mbrapa Kinës, a rrezikon që me ndërhyj çashti Kina këtu për shkak të interesave tyre që i kanë në bizneset e tyre të naftës. Lufta me Iranin është veç dam kolateral, veç për me damtu armikun e vërtet të Amerikës. Ta shohim lufta të tretë, na s'kena president, unë më lajmëru vullnetare. Edhe ti po sakrifikosh në edhe Gjeki po sakrifikohet në mërë të popullit. Orën më të mirë, Gjeki, që i kom një në Tiranë, jo më lërgë si dje, sa ju të Kosovës që jeni me pasaport Kosovës, ta keni kujdes, ta se po ju vendosin president Pahiri. Runu, se ta është vëdin më kanë. Shtë që mirë. Mirë, po, s'kena që me po. S'kem që me po. Atëherë, unë e pata shef pak mu zgjeru në që të temën e Iranit, për shkakun e këtij diktatorit dhe diktaturave të këtij diktatorit përballë femnave, ku na kemi pa që në para vitet 1979 kemi pa femnat shumë të civilizume, shumë të veshura, që ato kanë dashur, kanë jetuar edhe për një herë me diktaturën e shohut, ato kanë qenë njëjtë kanë ndodhur në Afganistan. Po, njëjtë ato fotografi të Iranit në Afganistan. Njëjtë kanë përfunduar tash me. Ato kanë qenë gratë shkolluara. Që janë psikologjikisht ato gra kur janë imponu me vitet tona me jetu. Shtresa intelektuale e Iranit. Por me gjitha to ka shtresa. Ka komunitet shumë të madhe dhe në Amerika dhe në Angli sidomos. Po ka shtresa që ta shikjo lufta kam i përqa, jo veç në Iran, po... Ne kena mujahedinsat në Shqipni, në fakt. Dhe në Afganistan kemi pa shumë rëfime të grave, unë kam ndjekë sidomos mas gjithçka që u përmbës ato situata politikisht dhe u largua Amerika dhe mori në funksion grupët islamike. Ato thonë që edhe mënyra se si operojnë në biznes, se nëzojnë të punu, ishin grimere, frizere, pra ato ishin të rrezikuar me cënua dhe veprimtarin e tyre, edhe rregullat që shënojnë shamin, ato domethënë detyrojnë dhuna brutal dhe jo vetëm dhe gjithçka tjetër. Zakonisht në
shtetit islamike, ku ka dhe sistemet të tilla diktatoriale, kanë qenë gratë dhe fëmijët që kanë mësuar më së shumti. Sidomos gratë. Po atje është ligji që gratë mi mytë të i gjytë me gurë. Stoning. Ose ligji që gratë mi bo synet, se bonë edhe gratë synet. Absolutisht, dhe aje ka qenë, është gritë në KB dhe ka fitu dikush mjush. Edhe ato e vdekje prurse. Bëhet crown, syneti në Afrikë është i të mërshëm. Klitorisi, edhe qepet. Nëtësi gjatë aktit seksual. Aktit seksual. Ato bohën, do më thonë, shqyrësore dhe vdesin. Shumë vajza se marin seps, shumica për tyne dhe vdesin. Se bo në kushte me një zhilet. Po nuk parashit me u po le që vdesin. Bëhet. Ndodhë. Po se unë e velyra... Jetojmë në këtë botë ku ndodhë. Po, e të mërshme, do me thonë, unë s'pas në një për qëtë pjesë. Deri aty më dërhyhet bi trupin e gruas. Asi keni pa fotografit kër i vrajnë gratë me gura? Eshti ngrunën dhe, edhe atë është i ndeqi që tu i me dveç kryt, edhe atë rëthirën krejt, kush kalën, ja japin një gurë për me gjujt atë grunë. Une për këtë pjesën që... Ne mërë të moralit dhe linqimi publik. Nuk e kom dëgju pikrisht për këtë shtatë, po në një fes afrikan dikun e kom nini si një pjesë, një dokumentar, po nuk kom mujtë po. Nuk kom mujtë me përfalu me po, se ka qenë shumë i dhunë shumë si dokumentare dhe kom tërprej, kështu që nuk kom hi ma tutje me eksploru rrët kësaj teme, sepse është e dhimshme pak. Lyra qysh ishe një për shambull të se sa po i kupton këto femra që janë imponu atje, deri sa dhe në jetë private ju kam përzi edhe në gjithë shka. Qysh me ndonë që e kam pas këto për një kohë ka që të gjatë gjendjen e tyre psikologjike, të imponume me jetu në përqësi rrethana, mi bo synet me zarë, mi mbulu me zarë, me martu me kondojnë, po. Dishka që ta të cënojnë dirin, kur nuk kam e konë e knaqshme për ty, po qëre këto janë popojt si këta edhe që ka ndodhë me këta është krejt një pjesë tjetër që ka ndodhë që ta është se nga po flasim për shambull për femnat edhe për qysh janë i vëmbra me stoning që po dhëtë gjekin të i gju me gurë ose diqka, po qëtash ma herët raketa me një shkollë të qikave, 150 qika u mëtën për një herë, qikat voglja, që kjo është që ka vjen lufta. Lufta se vetëm pasoja vetëm të merë. Po, krejt shtrejtohen, janë kushtojnë te për shumë, gjithë shka është shumë kesh, po kuj njerëzit, ku janë njerëzit. Po, unë po pajtona shumë këtë rast me arbreshën, ku tha në të tila raste, mësë shumë t'i pësojnë gratë dhe fëmit. O luftat i bëjnë burat. Po, pasojat. Pasojat i janë edhe në fond të fakt, gratë. politikat të mdoja nuk është në fund interesohen për mirëqenien As ju intereson ata. Dhe vazhdojnë të jenë shoqëria pjesa ma fragjile. Po vallaj, protestat për interesat e këtyre grupeve u ngritën këmbë, sepse ideja ishte pikërisht të liria për të mos mbajtur shamin. Edhe prandaj dilnin gratë dhe desheshin edhe cëllak në midis sheshit, sepse tek e fundit është drejta ime të dalë si unë dua. Dhe jo ti të më drejtosh mua të vësh ami apo jo, mos më lësh të shkoj në shkollë, mos më lë të arsimohem. Qëre Izraeli për që ato si ka qepus edhe gratë e Izraelit ato s'majnë shamia, po nuk i qesin flëkt. Se dhe në Izrael, ata që janë ortodoksë në fenë, ato majnë perika. Dhe ato i më shifin flëkt. Gratë në Izrael shkojnë ushtarë. Edhe flëkt i rrujë. Ata asë femnat Izraelite zgudzojnë mi kalzu flëkt. Apo më kuptan? Që kjo fakt interesant, janë ortodokse. Edhe nëse vendos mi rrit fluktin bështjes me një perik. Jo të gjitha. Hasidik, jo, se Po, dhe ato kanë vëmje, e vërtet. Edhe ata i kanë... E di për ortodokset fundamentalist, ja u di, por nuk e jo për gjitha femrat izraelite. Në Izrael, shumica e femnave Se di, kam joftë bolë që i kam pas flok të vetë. Një informat interesante. Jo, i perikat shumë të shtrejta, se kanë parë shumë. Problemi është se që kanë dollë me këtë shoqni. Po pikrish që ta do është ta mu lidhë. Pari me shoqni që shka me jetu me popullin. Ata një pjesë të tyne kanë me mendu që e kanë ma mirë, sigurisht një forma po tjetër, po ka me qenë një prej vendet të shkatrume që do të mu përbalë me zderës. Për ta është një tranzicion, jo një tranzicion, është një tranzicion radikal në qëfar do aspekti që ata kanë me përjetu. Po dhe që kanë do dhe në Afganistan, kër janë shliru pe rusëve,
kanë menu që janë shtlirua, masa një kanë ardhë vahabistat edhe e kanë posë marzi. Nese, tani është bërgjallë djali Risa Palavit, që po mendohet se ka nuk ty pushtet. Jo gjithmonë mund të me marrë pushtetin që se situati. Shoqe, a është retorika e Trumpit strategji presjoni apo përshkallëzim që rrezikon përfshirjen edhe në vendet të tjera arabe? Kudo që ka interes Amerika, ka me bu. Kjo është rrezik me shpërthy lufta e tretë. Po, çfarë do të thotë kjo krizë në Evropë, Ballkanin dhe ekonominë globale, sidomos për çmimet e naftës e datësi? Po, faktikisht, Europa gjatë gjithë kohës edhe të premten shtunën dielën gjithë kohës kanë bërë vetëm thirrje për qetësi, për me pas sendet sa më në kontroll, mos me u hallakate. Ama jo me kritika decisive ndaj Amerikës së Izraelit. Jo, sepse edhe Europa e ka ditur shumë mirë që një bombë bërthamore nga Irani dhe shkatron të gjysmën e Europës, kështu që normalisht e ka pa edhe interesin e vetë. E sa për naftë nga smërzitë me kere ti kena me benzen. Unë e kam elektrike. Mushet vetë. Ta mushet. Kërë me qka, lyrë me qka kikirin kokna mirë. Me ajer. Do me thonë veç ju drejtova lyrës kërë, mos ma nëzini për të mua dhe Ramazani, po mduket. A e lioni ketë me aeroplana privat, nështë ta ka pasër shqiptarë në mesën e të? Po, ata të ledim bajnë aviona privat në bërë. Për me relaksu, pyetjen e fundit është, a është kjo thjesht një krizë rajonale, apo fillim i një riformatimi të një rendit të ri botror? Unë vetëm shoh domethënë që do në rritet së shpejti çmimi i naftës sërish, për pasojë edhe çmimi i energjisë, jo. Edhe i energjisë, e të lutna, se nuk jemi veç me benzinë, me naftë me gaz. Informatimi flutër ka nisë kur ka orë Baba Trump për pushtet. Ma trendin e bon gjithmonë që e fuqia parë. Re edhe këqër, qau t'i bo. Po thu veç mu pështet që kanë thonë të maqmit për para dhe me qërësire. Qërësire, se që mune dikush me... Unë e zbesoj që kjo luft ka me zë... Absolumë, kjo maroj 3 ditë. Ja, prapa, për dhe... Si Venezuela. Si Venezuela që nuk shkoj shumë gjatë. 14 ditë, po ma ishin ata të zi. I kishin qitë ata flamurat e kuq. Në për gjamia, jo, veç të kuq e kishin për 14 ditë. Zi. Flamurizis, po, 14 ditë majnë zi, angri maca. Gjeki atërdi interesant. Shtetëror dhe shumë në një hierarki, disa figurat përshtetshme, brenda ushtrisë ministri mbrojtës u vranë. Po, dhe gjamë, se kjo sulm ka qenë planifikum shumë atë, mirë po, cia, se mora do informata, e kom do dosta. Po, ti, këgjaj, më ki... A kemi vrejt, po, në kështë s'po vrejt. Edhe po sakrifikohesh. Cia i shkon të i për cjellë. Edhe ton kohën, vendodhin e këti, sepse o dasht me nëzonë në momentin kur nuk është në për bunkera. Mësë mi po këtë rika si Bin Ladenit që ka po. Pat munu pakaj. Që të shtunën kanë pas takimin në një ndërtes qeveritare, ku kanë qenë edhe bashkëpunëtor tjerë, edhe Amerika se ka pas në planën qëtë fazë me... Dhe po, lokalizimi ti favor shumë, ata e ka bëhet favor shumë me vepru dhe... Edhe ka shqipsu rastin, po, unë ja pash fotografit ati që ka dek, Rahmet Lis. Lideri suprem. Herë po thëmë, a janë e jaj, mërëm si kanë bësi une. Unë e me një status të Berat Buzhali sot për këtë personin. Ato 72 për toke, do me thotë, baka dritë, ditë të Berati me një farë. Njerëzit reagojshim e një herë ma sulmit që ndodhi në Iran, do me thonë njerëz Kosovë, politika, politikë bë, sekretar komunash, me një herë u aktivizum. Po, shumë interesant, a vedi se në punë të na Irani dhe Amerika. Dhe na ti kena kitë në regullë, dhe kena gjithë presidentin e qeverinë e bëna me të parën, as kemi pas të loshe, ka shveç në Iran me mujtë me shku gjatë se ke marak. Na veç aminin me abo babës Trump dhe... O, Gjeki se nisa me da bëj një pytje lështë. Atërdi për interesant. Jo. Ato shokët e tu janë dhe të mitë, më stanin ma kanë kalëzue që në përmjet dentistit e kanë ditë. Shikus të ndëruar shumë i kom dy pantera në tavolinë, ju kalëzoj problem aset shtetërori jo mëso për informata. Illuminati. Po, kjo Illuminati... Unë e jam asan, falë. To janë për tej. 27 vjetë.
U baravat krejt dynjaja, jo merë, jo jep, jo merë, jo bomba aty, jo të kjo mal, jo të kjo grop, jo anë, për 3 ditë. Si fëmije, moj men që rojnë gjithmonë kalut me taktikën, përshoj marrë për thamore, po sulmoj marrë për thamore. Ngremës Qështë do edhe na për zotin si kur Trumpi me të parën i kryto me zgjedhje me presidencë, me kej, sa që lem shajlë sytë garant edhe që kemi super, po thëmë që se kanë kry, po ironi, garant që ne kemi support Amerikën gjithmonë, e kemi marrë taktikën e këne. Atëherë na veç e patëm Elisonin nga Dubai, që na të regoj drejt për ngjarjen që ka është të ndodhë atje, tash po kalojmë me një farë bloku dytë. A petë ka shtu thonë të marketingot, bloku dytë shoqeve, kur qysh sot me qitë marketing nuk i kom punë. Po shkojmë pak te Big Brother. Na u ka